Por do thoshe që si që janë ato, ne do të thonë ne jemi një muaj pak më më përpara, si do të them. Kemi mundësi të mësojmë për tyre dhe të dimë që ndryshojmë edhe qasjet tonë. Sepse në kulmin e vetë, që fillova dhe parë, atëherë fillohet, është Covidi që merr energjit, po e them unë, shpërthimet vet, janë infeksionet e stinës. Virozët. Pra, kemi një kombinim me infeksione stinore normale të dimrit, sepse ne e kemi covidizuar komplet jetën. E kemi covidizuar dhe vëndë shdo gjë është covid, covid, edhe diagnozat janë over diagnozin, bi diagnoza. Harrojmë që imazhet, me profesorin diskutum, pak, akoma, shdo diagnoz që del me imazhëri, e dyshim për një infekcion të dyshim covid, por nuk është vetëm i vetëm virus që e përnë këtë gjë. Këto imazhet i kanë dhënë edhe për para. Por, është koha covidit. Që do të thotë, do kemi edhe tjera. Do kemi edhe smundje bashkëshoqërore, infeksione të tjera, s'do t'i harrojmë as ata, edhe të gjitha bashk, sigurisht do të rëndoj situatën. Prandaj do të thoshë ju thatë një mëlor, unë nuk e besoj se është ashtu. Se po të ishim të gjithë në këtë periudhë, që të thoshin gjithë ne kemi Covid, atëherë ne pas kemi arrit kulmin. Do të presim për 3-4 javë, atëherë mbaroi pandemia. Jo, kjo është një fake si duket. Se janë edhe infeksionet banale, ne vin njerëzit me rrufat zakonshme, me i faringit zakonshme, ka filluar edhe gripi është në hapat e para, ka filluar të kujtoj, edhe themi Covid, Covid. Por që bën kjo? Është tjetër gjë ta trajtosh thjesht, si shtrajtohet, tjetër ta covidizosh trajtimin, menaxhimin, e tjerë, e tjerë. Pra ne krejojmë edhe i qik anomali në mënyrën e menaxhimit. Është e pritshme, sepse diagnozët diferenciale është vështirë për ta bëtëni. Të gjithë laboratorët janë fokusuar në një sektor të caktum, pak po merren me diagnozë diferente. A shkëso apo ja, profesor? Pra në ditë ta këta duhet u pas kujdes në këtë periudhë që na pret. 3-4 muajshi është një sprov shumë e fortë për jo në Shqipëri. Për gjithë Evropën. Për gjithë hemisferin veriore. Të 3 muajt. O kam frikë se do kemi manuale për këtë, domethënë nuk do kemi më eksperiencë, nuk do kemi është diçka e re që po na vjen të gjithëve një kohë. Ajo eksperiencë duhet kjo, si inshallah do ta mbyllim. Unë kam një shpresë, këtë e them, siç e kanë thënë para me më të mëshëm se unë edhe që kanë studime evidencë së bazë, si unë mendoj që në dalet pranverës do kemi thyrë të fortë. Pandemisë, sepse nëse jemi para një pandemie me dekurs natyror të saj. Sigurisht ajo nuk putet dhe zhduket, po bjen dhe ka ca bishta. Kishim një provë. Nëse futet edhe vaksina pastaj